Shëtitjet me Dragon Boa në Lumindrin prej kohësh janë kthyer në një sport shumë të preferuar sidomos nga fëmijët dhe të rinjt. Ata shprehen të lumtur që kanë mundësinë të lundrojnë dhe të ushtrojnë një aktivitet krejt ndryshe nga ata që janë mësuar. Unë jam 8 vjeç. Ke bërë një shëtitje sot me Dragon Boa, si të duk? Më duk shumë bukur, zbulova gjithçka të Lumindrin. Më duk shumë e bukur, isha shumë emocionuar. Nuk kishe frikë? Jo. Do bësh prapë? Po, do t'a bëj shumë mirë dhe të dërgoj gjithë shokëve që një. Jo, është tjera parë. Si të duk? Më pëlqeu shumë, të se më pëlqen shumë si përfaqe të ujore. Ndërko Altin Përgjergji, specialist në drejtorinë e sporteve në Bashkinë e Lezhës, shprehet se ky është një sport shumë i rëndësishëm dhe i bukur, dhe që shumë shpejt do të ngrihen grupe të rinj për të zhvilluar edhe gara mes të apasionuarve. Atëherë sot ishte gjue e rradhës, shëtitje e rradhës me nxënësin të shkollës Beslidhja, të klasave të ndryshme, ku ne si drejtori sportesh ne duam që të promovojmë këtë sport të ri në qytetin tonë, të bëjmë Lumindrin që të jetë gjallë dhe i lundrushëm nga gjithë. Dhe pse jo të fusim një kulturë që gjitha shkollat, gjithë nxënësit e shkollave të vinë të provojnë këtë emocion që jep Dragon Boa. Dhe sot nxënësit e shkollës Beslidhja ishin shumë të kënaqur dhe u aktuan pa mask. Atëherë nga shtatori, nga fillimi i shkollës kemi menduar që në të gjitha shkollat të bëjmë nga një grup, nga një ekip për shkolla dhe pse jo të bëjmë një aktivitet, një kampionat mes shkollave të Lezhës me Dragon Boa. Synimi i këtyre aktiviteteve është që Lumindrin të jetë i lundrueshëm edhe për varka dhe të kthehet në një destinacion të rëndësishëm turistik.